Parlamenti i Iranit po përgatit një projekt ligj që do të vendoste një tarif për anijet që kërkojnë kalim të sigurt përmes ngushticës së Hormuzit. Projekt ligji pritet të finalizohet javën e ardhshme dhe do të sanksionojë ligjërisht kontrollin e Iranit mbi ngushticën e Hormuzit, një rrugë kritike detare që lidh disa nga prodhuesit më të mëdhenj të naftës dhe gazit në botë në gjirin persik. Rruga e ngushtë ujore është mbyllur kryesisht që kur filluan sulmet e SBA-s dhe Izraelit ndaj Iranit gati një muaj më parë, duke shndërruar atë në një pikë të nxehtë në konflikt. Ndërkohë, vetëm një numër i kufizuar anijesh kanë arritur ta kalojnë atë, ndërsa Teherani shtrëngon kontrollin e tij, kryesisht anije me lidhje iraniane ose kineze dhe disa që kanë siguruar kalim të sigurt nga trupat e Gardës Revolucionare Islamike. Legjislacioni i propozuar do të institucionalizonte një praktikë të një tashmë të raportuar gjerësisht në industrinë e transportit detar, me kërkesa deri në $2 milion nga anijet si një taks informale. Ekuipazheve u është kërkuar përmes ndërmjetësve të japin detaje mbi personelin, ngarkesën dhe udhëtimin, dhe në disa raste është kërkuar një tarif, por deri më tani nuk ka pasur zbatim sistematik.